Po lajmëruami këtu prej aeroportit të ndërkombëtar Adem Jashari, më saktë prej zonës ku bëhet procesimi i aeroplanëve dhe udhëtarëve. Sigurisht të kjo zonë është më e ngarkuar gjatë sezonës së verës, pasi që një numër i madh i mërgjimtarëve pra vinë dhe në lindje përmes aeroportit të ndërkombëtar Adem Jashari. Sigurisht unë afër vetës këtu e kam edhe zëdhënësen e aeroportit të zonjën Valentina Gara, me cilën do të zhvillojmë një intervistë të shkurtër dhe do të kuptojmë se sa ka qenë numri i udhëtarëve po ashtu edhe i pasagerëve që kanë udhëtuar brenda 6 mujorit të parë të këtij viti, po ashtu do të kuptojmë edhe të dhëna të tjera rreth aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës. Faleminderit shumë për kohën, zonja Gora. Sigurisht jemi këtu në zonën ku është duke u bërë edhe procesime e fluturimeve. Pra, si po arrini t'i dilni në këtë fluks të verës me gjitha fluturimet dhe udhëtarët të cilët po udhtojnë përmes aeroportit të Prishtinës? Ne zakonisht fillojmë para pregaditjet për sezonin veror, po ashtu edhe për sezonin dimëror, si nga ana e infrastrukturës, po ashtu edhe nga ana e burimeve njerëzore. Prandaj të gjitha fluturimet janë duke u procesuar me kohë nga ana e aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës dhe deri më tani të gjitha fluturimet janë shkuar sipas planifikimeve që kemi bërë. Sigurisht po fillojmë nga numri i pasagerëve dhe fluturimeve të cilat i keni pas në këtë 6 mujorin e parë, përfshirë pak edhe gjysmën e korrikut. So, ka qenë numri i udhëtarëve që ka numruar aeroporti i Prishtinës gjatë kësaj periudhe, po ashtu edhe numri i fluturimeve të cilat keni arritur mbledhni për këtë kohë parafërsisht? Nëse flasim për 6 milionën e partë të këti viti, kemi diku mbi 1.5 milion otarë dhe kemi një rritje mbi 15% në numër të otarëve për 6 muaj, nëse e krasojnë me periudën e njëjtë të vitet e kaluar. Ndërka sa i përket muajt korek, diri në këtë datë kemi pasur një numër të udhëtarëve diku rreth mbi 302.000 udhëtarë, të cilët i kemi procesuar vetëm diri më sot në muajnë korek. Vitin e kaluar kemi arritur pothuaj se shifrën 3 milion otarë, ndërka që këtë vit presim që ta te kalojmë edhe këtë shifrë. Do të thotë vetëm muaj korrik ka qenë muaj më i ngarkuar sa i përket fluturimeve dhe pasagjerëve? Muaj korrik ka qenë një muaj më i ngarkuar se të gjithë muajt para prak të këti viti, po ashtu gjithmonë gjatë sezonave kemi do të thotë muajnë qeshor, korrik dhe gosht, cilët janë muaj më të ngarkuar me numër të otarëve. Nëse flasim për destinacionet nga vinë, të gjithë e dim se shumica udhëtarëve tanë janë nga diaspora, apo janë mërgjimtarët tanë të cilët vinë për pushime në familjet e tyre, në ardheun e tyre. Prandaj kemi diku rreth pothuajse 40% të tregut e përfshin vetëm destinacionet e Zvicrës. Më pas pasohet nga Gjermania mbi 30% të udhëtarëve cilët procesohen në aeroportin tonë, vjen me radhë Turqia dhe më pas Austria. Do thot, këto janë top destinacionet tona. Duke pasur për asysh liberalizimin e vizave, ne vetë se kemi filluar të punimet apo të zgjerojmë hapsirat ekzistuese për procesim të një numri më të madhë të udhëtarëve. Për momentin mund të procesojmë diku nga 3.5 deri në 4 milion udhëtar, ndërka që në rast të rritjes së numrit të udhëtarëve normal që të të bëjmë edhe zgjerime të hapsirave të infrastrukturës, do të kemi më pas edhe zgjerime në numër të burimeve njerëzore. Mirë po, se cili fluturim dhe numrit të udhëtarëve të gjithë janë të planifikuar më herët, kështu që nuk do të ketë ndonjë fluks të papritur apo që do të na zënte papregaditur për procesimin e tyre. Sigurisht kur ka fluks më të madh të udhëtimeve po ashtu edhe të udhëtarëve, zakonisht dinë me u kriju situata të papërshtatshme. Këtë mund ta kuptoni edhe ju sigurisht përmes ankesave dhe kërkesave të cilat mund të keni nga udhëtarët. A janë të kënaqur udhëtarët të cilët udhtojnë përmes aeroportit të ndërkombëtar të Prishtinës me krejt atë që ky aeroport i ofron? Ne, si që dini, zakonisht kemi pasur të lashe, si që janë vonesat, divertimet e fluturimeve në aeroport të tjera, të rajonet, e gjitha këto gjatë sezonës së dimrit, për shkak të mjegullës, apo të këshmërisë e ollët për fluturime. Ne me investimin e bërë në pistë, ku e kemi zgjatur pistën dikur 3020 metra, kemi ngritur kapacitetin e ndryshimit, po ashtu kemi kaluar edhe sezonën dimërore pa ndonjë vonesë apo pa ndonjë divertim të fluturimeve për kushte apo për shkaqe atmosferike. Zakonisht edhe në aeroportet tjera apo në industrinë aviacionit çdo kohë ndodhin vonesa, ndodhin anulime.
Mirë po janë kompanit aerore, ato të cilat më pas merën me reimbursimin e udhëtarëve, akomodimin e tyre e kështu me radhë. Ne kemi sistemin e ankesave, jemi të certifikuar me ISO standarde për kënaqëmërinë e udhëtarëve. Prandaj lusim udhëtarët që për çfarëdo ankese që na kontaktojnë drejt për drejt zyrën tonë të ankesave, dhe të na shkruajnë, të mos hezitojnë, sepse vetëm në këtë mënyrë ne mund të përmirësojmë shërbimet tona aeroportuare. Po doli jemi edhe një herë të muaj korrekt, pasi që jemi edhe në ditët e fundit të këtij muaji. Sigurisht besoj që mundet me qenë njëri prej muajve cili është më shumë i ngarkuar me udhëtime dhe me udhëtar. Cila ka qenë dita që keni arrit me pas më shumë të udhëtar dhe sa ka qenë numri i tyre, po ashtu edhe i fluturimeve që janë regjistruar në aeroportin e Prishtinës? Duke pasur parasysh 302.000 udhëtar, apo mbi 302.000 udhëtar deri në datën e sotme, dita më ngarkuar ka qenë e shtuna e kaluar, apo data 22 korrekt, ku kemi procesuar diku mbi 16.000 udhëtar dhe mbi 110 fluturime në total. Ju e përmendët pak më herë gjatë bisedës që patëm që në aeroportin këtu kanë u bue dhe ndryshime të tjera, përfshirë edhe disa dalje të udhëtarëve. Kur pritet edhe çka pritet më pas në të ardhmen lehtësime për udhëtarët që udhtojnë? Ne jemi duke zgjeruar kapacitetet të infrastrukturës. Do të kemi një zgjerim në metra katror, po ashtu do të kemi edhe shtimin e daljeve, nga 8 do të bëhen 14 dalje. Për shkak të standardeve ndërkombëtare apo standardeve të shërbimeve të aeroportit, është e paraparë që për secilin udhëtar të ketë edhe një metër të caktuar apo të jetë një hapësirë të caktuar. Kështu që jemi në duke funksionuar, duke operuar fluturimet dhjetore sipas të gjitha standardeve ndërkombëtare dhe sipas të gjitha rekomandimeve cilat ne i marrim. Do të thotë, po kthehemi edhe një herë pak te ajo pjesa ku e përmendët që sigurisht prej ne januarit të vitit të ardhshëm pritet me u bë liberalizimi i vizave. Edhe a janë krejt përgatitjet e nevojshme ose a keni parasysh që ka me pas një numër të madh të atyre personave të cilët munden me udhëtu qoftë edhe jashtë me shku në përvende të ndryshme të Europës? Ne kryesisht marim praktikat e vendeve të rajonit, cilët janë liruar nga vizat për udhëtimet e tyre. Ne jemi mëste të pregaditur për çfarëdo fluksit të udhëtarëve. Urojmë që të gjithë udhëtarët do të kalojnë udhëtimet e këndshme, shpresojmë se do të kemi vizitat të ndryshme, normal që tani edhe dyert po japin edhe trenin e tanë dhe të gjithë qytetarëve të Kosovës që të udhëtojnë. Prandaj, ne si aeroport do të marrim të gjitha masat e nevojshme që udhëtimet e tyre të jenë sa më të këndshme. Sa jemi këtu, po flasim shkurt, kemi has që jo vetëm në institucionin aeroport, mirë po edhe në institucionet e tjera, ditëve ose kove të fundit janë raportuar raste për alarme, për bomba. Një e tillë pra ka qenë edhe aeroporti e Prishtinës, sigurisht janë numruar disa raste ku është alarmuar për bomba brenda hapësirës. Si po arrini ti i menaxhoni këtë pjesë në të raste kur po alarme të tilla? Ne kemi pasur disa alarme për bombë, sidomos në fillim vit. Ne kemi planin emergjent të aeroportit, ku me marrin e ndonjë njoftimit të tillë, ne automatikisht ndezim fazën e alertit dhe i njoftojmë të gjitha autoritetet relevante. Kështu që edhe këto rastet të cilat i kemi pasur, kemi hapur qendrën operative emergjente, ku janë të gjithë aktorët kryesor të përfshirë, si që janë policia e Kosovës, forcat e KFOR-it, më pas është ushtria e Kosovës, përmendoj emergjencat kombëtare e kështu me radhë. Faleminderit shumë për kohën edhe mundësinë që sot patëm, do të thotë, mundësi me ditë edhe më shumë detaje rreth organizimit, punës edhe fluturimeve dhe numrit të udhëtarëve të cilat pra janë ose bëhen përmes aeroportit të Prishtinës. Faleminderit shumë. Është kënaqësi që më presim jo vetëm juve, mirë po të gjithë mediat, po ashtu të gjithë udhëtarëve nga diaspora, ju urojmë mirëseardhje në Albani. Faleminderit shumë. Faleminderit.
Atëherë, pra, këto janë të gjitha detaje që rrjedhin nga kjo zonë ku ne po flasim, pra është kjo pjesa ku aeroplanët dhe utarët pra përgatitën për të fluturuar në për vendet ose destinacionet të cilat ata i kanë këtu përmes aeroportit të Prishtinës Adem Jashari. Po ju lë pak më pamje nga këto ku ne pra kemi zhvilluar një intervistë me zëdhënësën e aeroportit të Prishtinës Valentina Gara.